Rol gjen shtëpi në fshatin Prelloc të Skënderajt ku nuk ka simbole kombëtare. Këtu aktiviteti kombëtar për lirinë e vendit kishte filluar shumë dekada më parë. Këtë dëshmon edhe kjo fotografi që shumë shpejt do të shëndrohet në shtatore, pikrisht në vendin ku ishte realizuar qysh në vitin 1992. E rrugën për të shkuar aty nuk e arën asnjëherë Avni Nura, i cili ishte edhe prezent në momentin kur u realizua fotografia. E ecja drejt atij vendi 48 vjeçarit i ringjall shumë kujtime. Shpitor, kemi nejt, po tani këtu ke shpia e thot, e djallit mi qaj jetë si për Gjermani. E shumicën prej tyre i ka në vendin ku u realizua fotografia. Në që të pjesën këtu, po, tani veç e veç janë dalë samia që i ka një fotografi me një prëlez. Po, në fënd post e mi ka i fotografi veç e veç. Se se erdhe dere te ideja për të mbajtur këtë kujtim, Nura e kujton shumë qartë. Jemi ka në të tonë të njëjtë dhe e morën vendim me bo një foto. Bile dikush për i shokve tha të bojmë një foto letë na jetë, se mundëmi më smekom asë një kohë, asë një foto në jetë. E këtu realizu fotografia. Fotën e ka bo vlau Samia, edhe unë jam ko prezent, po në fotës s'ku më dalë që jam ko i ri në atë ku. Ndonë se ishte vetëm 18 vjeqar, a i gjatë tërkohët që ndroj me krerë të UÇK-s. Në atë ku Beteja nuk ka pas në ato vite, ka pas vishë aksione. E për aksione, po, marshin vendimet ku më sulmu, qysh më sulmu, qysh më mbrojt. Bashk luftetari tyre ishte edhe Bajram Nura, i cili po e mirë pret ndërtimin e kësaj shtatorje. Edhe ajo fotografi ka qenë shumë e udhës, edhe shumë mirë kanë bërë të këta djemë që kanë realizu tash në këtë kohë. Edhe është afër shtabit, nuk është shumë largë shtabit, se edhe shtabi që ka qenë shpite timen. Nura ka dhe një qëndrim për ata që po e kundërshtojnë këtë ide. Kur gjë politike s'ka këto, ajo është realitet. Ajo është realitet që ka ndodhë. Edhe të qytetarët e Skënderajt thonë se kjo do të jetë vlerë për qytetin e tyre. Unë mendoj që po, se historia duhet mu zhvillu. Edhe një herë shënuhet ajo. Shumë mirë ka vepruar, vazhduhet. Shumë mirë. Ndërtimi shtatorës nisë në vitin 2023 dhe në të do të jenë Adem Jashari, Hamz Jashari, Ilas Kodra, Samil Ushtaku, Said Jashari, Musa Jashari dhe Jakup Nura.